Me 28 nëntor të vitit 1443, në Kruj, Gjergj Kastriot Skënderbeu ngriti flamurin shqiptar duke shënuar kështu fillimin e një kthese të madhe në historinë e shqiptarve, duke ndryshuar një herë për gjithmonë, jo vetëm historinë, por edhe jetën dhe fatin e shqiptarve në shekujt e ardhshëm, të cilët inspirimin, besimin dhe fuqin do t'a gjenin pikërisht tek figura e tij. Vjet më vonë, në po të njëjtën ditë, në ditën më të shenjtë për shqiptarët, me 28 nëntor të vitit 1955, në tokën arborore, lindi fëmija i tretë, i Shaban dhe Zahide Jashari. U lind kryekomandanti i ardhshëm i shqiptarëve, Adem Jashari, arkitekti kryesori ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Bashku me të vëllain e tij Hamzën, Ademi mori pjesë në sulme të shumta kundër forcave policore ushtarake serbe. Vepra e tij kolosale dhe sakrifica e tij për më të dashurën, për Kosovën, nuk ka emër në botë i cili do t'i rinte, i cili do t'a përshkruante atë që ai dhe familja e tij dhuruan për të. Në jetë, kryekomandanti, heroi legjendar Adem Jashari, pati shumë betejë në të cilat ai bashkë me të vëllain Hamz Jasharin dhe shokët e luftës gjithmonë kishte dalë fitimtar, por betejë e fundit e tij ishte më e vështira dhe ishte e pamundur që ai të dilte fitimtar, sepse në betejën e 5 marsit të vitit 1998, ushtria famkeqe e Serbisë nuk ishte duke luftuar vetëm ndaj tij dhe ushtrisë të cilën ai e themeloi. Kjo ushtri fëmijëvrasëse këtë herë në cak kishte gjithë lagjen Jasharaj. Ndonë se një luftë e pabarabartë në shumë aspekte, as këtë herë, Ademi, Hamza dhe Baca Shaban nuk lëshuan pe, nuk u larguan nga shtëpit e tyre, sepse ata nuk kishin shtëpi tjetër, aty kishin lindur, ishin rritur dhe aty do të vdisnin. Në këtë betejë për të cilën dëgjoi gjithë bota, në sulmin e tretë që ndodhi me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998, ushtria e Tiranit, Slobodan Milošević, mori jetën e 55 njerëzve në fshatin Prekaz, 22 prej të cilve ishin familjar të ngushtë të Adem Jasharit. Edhe pse muret janë bombarduar dhe kulmet e shtëpive të jasharave janë djegur, këto shtëpi, sot sikur janë më të forta se vetë koha, e fuqin duket sikur e marrin nga figura e pavdekshme, e heroit ton kombëtar, portreti të cilit sikur bën roje para shtëpisë. Dhe gjithë kjo sakrificë, gjithë ky tmerr i jetuar, sot për ne ka një emër, ka emrin më të bukur në botë, e ka emrin Kosova Republikë.